Nevzat Lutfiu është kryetar i Këshillit Kombëtar Shqiptar në Luginën e Preshevës. Ne kemi tani në lidhje Skype për të mësuar më shumë se si është gjendja atje. Përshëndetje zoti Lutfiu, mirë se erdhët në studion RTS24. Përshëndetje edhe për juve. A mund të kemi një panoramë të situatës së shqiptarëve të Luginës? Patjetër, dhe fillimisht dua t'ju falenderoj juve si medium që i jepni hon gjendjes apo dhe sfidave me cilën përballen shqiptarët e Luginës së Preshevës, pra shqiptarët në Serbi. Tashmë dihet që diskriminimi vazhdon nga shteti serb ndaj shqiptarëve të Luginës së Preshevës, dhe kjo ndodh vetëm për një arsye, vetëm për shkak të përkatësisë etnike. Pra këtë diskriminim nuk po ndërpritet edhe pse Serbia është antare konkurent për Bashkimin Evropian. Pra në kushte normale ky shtet është dashur që të reflektoj dhe të përmbush zotimet e saja në raport me pakicat që jetojnë në Serbi, ndërkohë që e vetëm një pakic e cila po vazhdon të diskriminohet nga shteti janë shqiptarët. Pra është rasti vetëm në Europë ku shteti e diskriminon një shoqëni, një pakic brenda territorit të saj vetëm të për shkak të përkatësisë etnike. Cili është numri i popullsisë? Sa është popullësia e cila jeton në Luginën e Preshevës? Dhe cilat janë problematikat kryesore me cilat përballeni si komunitet? Sipas statistikave të fundit të cilat kanë dalë nga regjistrimi i fundit i popullsisë, shqiptarët ndalen mbi 100.000 shqiptarë që janë në Serbi. Dhe normalisht gjendja apo sfidat më të mëdha me cilën përballen shqiptarët është pasivizimi i adresave, një fenomen mjaft negativ i cili ka për qëllim spastrimin etnik në Luginën e Preshevës. Pastaj është mosnjohja e diplomave të rinë të Luginës së Preshevës, të cilët kanë studiuar në Kosovë, edhe përkundër që janë mëshkuar marrëveshje ndërkombëtare ndërmes Kosovës dhe Serbisë. Pra, edhe ky fenomen jashtëzakonisht ka ndikuar që të rinë të Luginës së Preshevës të lëvizin apo të emigrojnë në vende të ndryshme të Evropës për shkak se kualifikimi i tyre nuk është njohur në Luginën e Preshevës, pra në vendlindjen e tyre. Dua ta përmend vetëm një rast, diku prej moshës 20 vjeçare deri në moshën 30 vjeçare, kemi vetëm 3 të rinj të punësuar në komunën e Brenocit dhe kjo ndodh për shkak të fenomenit, pra mosnjohjes diplomave. Ne për një periudhë shumë të shkurtër do të kemi mungesë të kuadrove në prindërzonin shumë kyçe për shkak që të kësaj të cilën sapo përmenda, pra mosnjohjes së diplomave. Pra kemi një mungesë totale të perspektivës dhe si rezultati i kësaj ne kemi një emigrim masiv të gjitha shtresave të shoqërisë, jo vetëm të rinjve, por kemi rastin, kemi një numër jashtëzakonisht të madh të emigrimit të moshës prej 40 deri në moshën 50 vjeçare, të cilët po zakonisht po udhtojnë drejt Gjermanisë. Në fakt, për juve kush kujdeset, Kosova apo Shqipëria, kujt i takon në ndjesinë tuaj? Sepse duket që të drejta tuaja sa i takon respektimit të tyre nga Serbia nuk respektohen dhe praktikisht keni vetëm probleme. Dhe shumë shqetësuese fakti i migrimit, i largimit të vetë shqiptarve të Luginës së Preshevës nga vendi i tyre, duke u mbivendosur këtu dhe pasivizimit adresave. Atëherë sa i përket Kosovës, ju e dini që tashmë kemi një çështje të re, pra është një lajm jashtëzakonisht i mirë fakti që Kosova ka vendosur në linjë buxhetore ndihmën ndaj Luginës së Preshevës, pra 2 milion euro vitin e kaluar dhe përsëri këtë vit janë 2 milion euro të dedikuara për shqiptarët e Luginës së Preshevës për ujtën e substancës kombëtare. Ndërkohë ajo që është shqetësuese është prezenca jo e madhe e Shqipërisë në territorin tonë, pra e leadershipit të Shqipërisë në territorin tonë. Unë e kam përmendur në paraqitjet e tjera se raportet që po duken që janë më të mira se më herët mes Serbisë edhe Shqipërisë, nuk po manifestohen edhe në një jetë më të mirë të shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Ajo sfida për cilën unë para disa dite i kam qenë në një takim me Ministrinë e Arsimit të Shqipërisë dhe kërkesa ime ka qenë që për shkak të mosnjohjes diplomave të rinëve të Luginës së Preshevës që studiojnë në Kosovë, universitetet në Shqipëri t'i hapin dyert edhe t'i pranojnë këta studentë dhe po shpresoj që paktën kjo kërkesë të pranohet nga shteti shqiptar. Përveç këtij raporti institucional me Ministrinë e Arsimit, si janë kontaktet me Shqipërinë? E përmenda edhe më herët, për fat të keq, në sigurisht se nuk e qëndur asnjëherë nga Shqipëria dhe është ideal jon, përkundrejt asaj që ne provojmë zakonisht të kemi kontakt të rregullt,
Po, ta thëmë të drejten, është vrejhet një distancë e komunikimit mes Shqipërisë dhe leadershipit në luginë të Preshevës, e cila në asë një mënyrë nuk duhet të ndodhë këtë gjë. Ndërkohë me Kosovën, cilësove në fjallën të ndë pak më lartë, që mardhënit kanë hyrë në një situatë të re. Absolutisht, unë ditën e ejtë e kam taku kryeministrin Kurti, dhe edhe në atë takim më është zotu se Lugina Preshevës është në agendën e ti, dhe se është jashtëzakonisht shumë interesuar që ta mbështesë edhe Këshillin Kombëtar Shqiptar, edhe shqiptarët e Luginës Preshevës. Dhe kjo sigurisht që është një shpresë për gjithë ne. Në atë takim unë deklarova se shpresa e fundit për neve mbetet Kosova, dhe zgjidhja jonë përfundimtare mund të zgjidhet vetëm në marrëveshjen finale mes Kosovës së Serbisë. Prandaj është domosdoshme që të përfshihet në marrëveshjen finale çështja e shqiptarëve të Luginës Preshevës. A ndjeni shqetësim kur ndiqni praktikisht që ka tension të madh në politikën kosovare? Normalisht çdo sukses ose çdo tension e cili ndodh në Kosovë ose në Shqipëri domosdoshmërisht manifestohet edhe tek ne. Një Shqipëri e fortë dhe një Kosovë e fortë do të thotë që edhe ne jemi në një pozitë jashtëzakonisht më të mirë. Ndërkohë kur atje janë gjërat, kur shkojnë gjërat jo mirë, sigurisht ato manifestohen edhe tek ne, edhe për shkak të proceseve të cilat pastaj prolongohen. Sa më shumë që humbim kohë në zgjidhjen e problemeve, ne po humbim njerëz në Luginë Preshevës. Pra, si me thonë, është sos durimi këto, edhe ne për shkak të kësaj gjendje ne kemi një emigrim e jashtëzakonisht masiv i cili po ndonë. Numri i trimve të larguar është jashtëzakonisht i ma. A kemi një shifër të largimit të rjedhjes trurit, apo dhe të forcës punëtore të kualifikuar, apo dhe të rinjve, cilët, si që përmëndë, kanë mbaruar shkollën, por nuk ju njëhet diploma në vënd? E thash edhe më herët që kemi një emigrim të gjitha të shtjesëve të shoqërisë, jo vetëm të rinjve, por kemi edhe të klasës punëtore. Sigurisht kemi edhe të, si që quajmë ne, të kokave të menqëra, të cilët mungesë të hapësirës për të ushtru veprimtarinë e vetë, ata gjenë zgjidhje të tjera, qoftë në Prishtinë, qoftë në Tiranë, po edhe në vende të ndryshme të Evropës. Dua të përmend vetëm një fakt interesant i cili e paraqet në mënyrën më të qartë çështjen e diskriminimit, është kjo konkursi i fundit i cili ka ndodhur në shtëpinë e shëndetit në Preshevë. Preshevë është mbi 95% shqiptar, pra banuar me shqiptar. Drejtori i shtëpisë së shëndetit, imagjinoni, është serb. Në konkursin e fundit në këtë institucion janë pranuar 9 shqiptar dhe 8 serb. Serbët e pranuar në këtë institucion nuk janë nga qyteti i Preshevës, sepse ka shumë numër të vogël të serbëve aty, por janë sjellë kuadrin nga qytetet e tjera të Serbisë, që do janë punësuar në Preshevë. Ndërkohë kuadrot e Preshevës, të cilët i kanë plotësuar kurset, nuk janë pranuar në këtë konkurs. E kuptoj. Me vëzat, falenderoj për ndarjen e gjithë shqetësimeve të shqiptarëve të Luginës së Preshevës, e unë uroj fort, e shpresoj që bashkëpunimi edhe me qeveritë e Kosovës, edhe të Shqipërisë të mund të imponoj njohjen e drejtave dhe respektimin e tyre. Faleminderit për juve dhe faleminderit që edhe jepni jetën dhe vazhdoni të qëndroni pranë qytetarëve shqiptarë të Luginës së Preshevës. Ju lutem.